Doktor, ju sapo jeni rikthyer nga një trajnim apo takim profesional mes shoqatës evropiane të ritmit të zemrës dhe grupit punues nga Kosova. Si shkoi ky takim edhe cilat janë të reja, cilat janë ato detajet e rëndësishme shëndetësore që do ju duhen pacientëve tanë? Po. Ashtu siç e thatë dhe ju, në Vjenë është mbajtur, siç mbahet për vjet, domethënë kongresi vjetor më i madh evropian për çrregullimet e ritmit, ku fatmirësisht edhe ne si Kosovë, ndoshta një vend i vogël vitet e fundit, po japim kontributin ton dhe jemi anëtare me drejtat barabarta në mesin e shumë shoqatave dhe grupeve punuese të kombeve ose shteteve të dëshme të Evropës nga data 30 deri me datën 1 prill, domethënë kemi qenë atje, kemi pas seanca të ndryshme ligjëratash, trajnime, ose ato që i quajnë tutorial, domethënë trajnime hands-on, dhe mbi gjitha kemi pas edhe takime formale, shoqata jonë, me shoqatat nacionale dhe me bordin drejtues të European Heart Rhythm Association, asaj që quhet EHRA, ku ata kanë mirë prit, domethënë zhvillimet e fundit pozitive në fushin e aritmologjisë kosovare, të cilat sigurisht janë modeste, janë në hapa të vegjël për një vend në zhvillim, siç jemi edhe ne, për një vend vogël, por është mjaft inkurajuese sepse mjafton që tashmë jemi partner të EHRA-s dhe ata kanë kapacitete si njerëzore, ashtu edhe materiale, edhe kapacitetet, komplet infrastrukturën e tyre vënë dispozicion që ta zhvillojnë edhe tutje, bëjnë trajnimin e stafit ton, pikrisht në vendet më të zhvilluara të Evropës, e veçanërisht vendet që i kemi në region, siç është për shembull Kroacia, Bullgaria, Turqia, që janë vendet tona amike dhe të cilat i kemi edhe më afër dhe të cilët në një farë mënyrë kanë kaluar nëpër të njëjtat sfida nëpër të cilat kalon edhe kardiologjia dhe aritmologjia kosovare, kështu që mendoj që është një rrugë e cila është nisur dhe po çon sigurt ngadalë drejt fryteve në këtë fushë. Po cilat janë ato përfitimet që do t'i kemi pacientët tanë pas ndjekjes së këtyre trajnimeve? Po, sigurisht ne trajnime tilla kemi filluar që në vitin 2000, në fund vitit 2021 realisht, edhe pse ka pas tendenca edhe më herët që të bëhen trajnime më specifike në këtë fushë, por për vitin 2021 deri tash trajnimet janë duke vazhduar, trajnime të kohëpaskoshme, të cilat bëhen si në vendet të ndryshme të Bashkimit Evropian, ku zhvillohen këto procedura që janë mjaft moderne, sepse vlen të seket që aritmologjia intervent ose kjo pjesa e elektrofiziologjisë është lami relativisht e re, dhe nivel botës, domethënë janë 20-30 vitet e fundit që kanë bërë një bum të madh zhvillimin e këtyre lamive. Dhe tashmë ne kemi filluar ato trajnime, të cilat siç thash i bëjmë në laboratore të mjaft avancuara të Bashkimit Evropian në vendet të tilla si Bullgaria, Kroacia, Gjermania, Zvicra, kështu me radhë, po njëkohësisht ne kemi arritur që të marrim në qendrën tonë për të punuar bashkë me ne ose për të na mbikëqyrur në punën tonë, ato që quhen proctorship, disa emra eminent të elektrofiziologjisë evropiane. Fatmirësisht disa prej tyre janë edhe kosovarë, janë shqiptarë tonë të cilët kanë dalë nga e njëjta shkollë, po kanë pas fatin që të punojnë në qendra shumë të mëdha dhe kanë arritur nivele mjaft të larta të ekspertizës. Duhet falenderoj këtu publikisht doktor Valon Spaheun, i cili është një kryemjek, i cili ka punuar për vite me radhë në Gjermani dhe tashmë ai është në Zvicër, në një nga spitalet universitare më të mëdha në Insel, në Bern, i cili ka kohë pas kohë dhe na ka trajnuar dhe është në dispozicionin tonë vazhdimisht për konsulta në këtë fazë të hershme zhvillimit elektrofiziologjisë. Përpos doktor Valonit është edhe doktor Ilir Maraj, që punon në Connecticut, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një koleg i joni që ka filluar fillet e mjekësisë në vendin tonë, ka studiuar dhe ka punuar fillimisht dhe tashmë është një ekspert i lartë i elektrofiziologjisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe profesor ashtu eminent nga Bullgaria, profesor Vasil Trajkov, që është një emër eminent në shoqatën evropiane të kardiologjisë, dhe profesor Shime Manolla dhe doktor Nikola Pavlovic, që janë kroat, të cilët punojnë në qendra të zhvilluara universitare dhe janë plotësisht suporter të fortë të zhvillimit të kësaj pjese në vendin tonë. Së fundi ne kemi vendosur edhe marrëdhënie të mira edhe me Turqinë, edhe pse trajnimet e para realisht unë i kam bërë edhe vetë në Turqi bashkë me një koleg timin në vitin 2014, po ka qenë thjesht fillimi. Tashmë ata kanë avancuar në një vit krejtësisht tjetër në Universitetin Hacettepe në Ankara, po ashtu janë dy profesorë eminent, profesor Jorgun dhe profesor Ajtekin, të cilët po ashtu kanë shprehë gatishmërinë për trajnimin e stafit tonë dhe për të ardhur këtu për të kontribuar në këtë fushë. Pra vjen shumë mirë që përmendi gjithë këta emra, gjithë këta njerëz vullnet mirë para gjithashtu, sepse gjithë janë emra shumë të mëdhenj dhe shumë të angazhuar në punën e tyre profesionale, po shpesh e them që në komunitetin aritmologjik si duket ka një solidaritet aq të madh
saqë njerëzit janë gjendje që të vinë, të lëjnë punët e tyre dhe të vinë të kontribuojnë në një vend vogël siç është vendi jon, po e kam parë që është një terren i pa eksploruar në fushën e aritmologjisë intervente dhe me të vërtetë ka shumë njerëz në nevojë. Dhe kjo kthehem te pyetja fillestare që bëhet ju në një dobi shumë të madhe për njerëzit, sepse kryhen procedura të tilla me një nivel jashtëzakonisht lart, po kryhen nga stafi jon vendor në mbikëqyrje të stafit ndërkombëtar në këtë fazë dhe synojmë që sa më shpejt të pavarësohemi që këto punë t'i kryejmë në mënyrë vetanake dhe pas neve, meqense jemi një numër siç e thatë mjaft i kufizuar, pas neve të vinë edhe mjek të ri, mjek që do të kenë një karrierë përpara akoma më të gjatë që të tutje ta zhvillojnë shërbimin në nivele akoma më të larta.